Format zgjedhore në ngërç, palët larg konsensusit, reagojnë ndërkombëtarët. Kim, jo më kushte të reja në tryez, Basha mbledh aleatët. Shqipëria i jep fund izolimit, ngret rau në pikat kufitare toksore, fluks udhëtarësh me Kosovën dhe Malinezi. Greqia dhe Maqedonia i mbyllin derën shqiptarëve. Stabilizohen tregjet pas heqjes së kufizimeve të pandemisë, rritet çmimi i naftës, vendet e OPEC-ut reduktojnë prodhimin deri në gjysmën e dytë të vitit. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. 4 vjet me radhë dyshohet se ka vazhduar abuzimi seksual ndaj vajzës 15 vjeçare në Babru, për të cilën u arrestua ish roja i shkollës dhe 3 të mitur. Babai i vajzës shpreh se ngjarjen ja kishin rrëfyer të njohurit e lagjes, ndërsa për 6 muaj me radhë ai kishte kërkuar ndihmën e autoriteteve që nuk vepruan, derisa videoja u publikua në rrjetet sociale. Sipas tij, shteti duhet vendos drejtësi, pasi në të kundërt do të kryej vetgjyqësi. Skandali përdornimit të vajzës 15 vjeçare në zonën e Babrus në Tiranë nga një 65 vjeçar dhe 3 të rinj, merr për masa më të mëdha pasi e mitura dyshohet se është përdornuar për 4 vite me radhë, që nga klasa e 5. Të dhënat tronditse bëhen të ditura nga babai i vajzës, Thanasi, i cili shprehet se rreth 6 muaj më parë nga banorët e lagjes ka marrë dieni për atë që po i ndodhte me vajzën. 4 vjet kjo punë, histori 4 vjet. Mase mrapa, që gjimnas, 8 vit, më thonë njëni mu, një të më shqip, thonë mu, montare, ka 6 muj kjo punë, 6 muj. Thonë mu shqip telefon, telefon, ke kamera, që ka të? Abaz doga, roja, ka shumë me fëmintat, thonë mu, ka shumë me fëmintat. Pasi është vënë në dieni, babai ka kërkuar ndihmën e drejtorit të shkollës dhe të institucioneve, derisa është detyruar të kryejë denoncimin në polici. 3 adoleshentët e arrestuar për përdornimin e të miturës ishin shok të vëllait të vajzës. Tu i kafe, tu i klasik, tu i kafe, ata pishin kafe atje, me djerin tim. Ja shëshnim me ile. Shëshnim me djerin tim, shëshnim me ile. I ati vajzës kërkon që drejtësia të japë vendim të drejtë ndaj 4 të arrestuarve, pasi në rast të kundër do të bëjë vetgjyqësi. Përka shtet. Për la gjallë, unë ata do djegje, do avrasë për të. Jam u burë se bep, të tu barbroj ka për nëmë të barbru. Jam unë i parë që ufiqa, më më ftyra që dranë unë. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjykat dosjen për masën e sigurisë për 65 vjeçarin Abaz Doka dhe 3 të rinj, duke kërkuar caktimin e masës sigurisë arrest me burg. Seancat për 4 përdhunuesit pritet të mbahen të martën në gjykatën penale të Tiranës. Policia e Vlorës ka shoqëruar disa persona në lidhje me vrasjen e 65 vjeçarit Luçaj në Himar, por ende nuk ka asnjë person të arrestuar zyrtarisht, edhe motivet e krimit të radhës mbeten ende të paqarta. Ngjarjet kriminale vijojnë të trondisin vendin, ndërsa policia po dështon në zbardhjen e tyre. Pa autor dhe mbuluar me mister për arsye dhe dinamikën, mbetet dhe vrasja e 65 vjeçarit Ylli Luçaj në Kuç të Himarës. Ai u gjeti pa jetë në një zonë të pëllëzuar midis fshatrave Kuçe dhe Qeparo, për arsye ende të panjohura. Fillimisht u dyshua për vetvrasje, por plagët në trupin e burrit e rrezuan këtë pistë. Sipas burimeve, ai është qelluar me të paktën 5 plumba ku plagët i shkaktuan vdekjen. Në funksion të zbardhjes së vrasjes në polici janë shoqëruar disa persona. Ata janë marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen, por për momentin policia nuk ka njoftuar për persona të ndaluar në cilësinë të dyshuarit për krimin. Hetimet janë shtrirë në disa pista ku një prej tyre është ajo e një konflikti të çastit që mund të ketë përshkallëzuar në përdorimin e armës së zjarrit, por nuk përjashtohen as pista të tjera, edhe pse Ylli Luçaj në zonë njihej si person pa konflikte, çka është konfirmuar dhe nga familjarët. Këtë vit në Shqipëri pritet të prodhohet më shumë kanabis për tregun europian, pasi policia është e shpërqendruar nga pandemia COVID-19. Paralajmërimi vjen nga Europoli dhe Qendra Europiane e Monitorimit të Drogave, që në një raport paralajmërojnë se pandemia do të nxjisë europianët drejt përdorimit më të madh të drogave. Agjencia Europiane e Policisë pret që këtë vit kultivimi i kanabisit në Shqipëri të shënojë rritje, pasi forcat e policisë janë përqendruara për zbatimin e masave anti-Covid. Raporti me titull "Ndikimi i Covid-19 në tregun e drogës së Bashkimit Evropian" nënvizon gjithashtu vazhdimin e përdorimit të gjitha rrugëve të trafikut,
nga Ballkani Perëndimor drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Këtë përfundim 14 ekspertët që kanë hartuar raportin e nxjerrin mbi bazën e sasive të mëdha të kanabisit të sekuestruar deri në maj 2020. Rritjen e prodhimit kanabisit e ka nxitur, thekson raporti, mungesa e këtij produkti në tregun evropian dhe çmimi i lartë në disa shtete. Pandemia e Covid-19 ka ndikuar kryesisht Europën perëndimore. E njëjta prirje konstatohet edhe për heroinën dhe kokainën. Ky është raporti i dytë pas atij të nëntorit 2019 që merr në shqyrtim zhvillimet e tregut evropian të narkotikëve. Efektet ekonomike të krizës pritet t'i bëjnë komunitetet tona më të brishta duke nxitur përdorimin e drogave, paralajmëron Alexis Gosdil, drejtori i Qendrës Europiane për monitorimin e drogave dhe varësisë ndaj drogave. Kufizimet globale në udhëtime dhe masat e tjera për shkak të pandemisë së Covid-19 kanë pasur ndikim të përkohshëm kufizues në tregun evropian të drogave, duke ulur sasinë e tyre në qarkullim dhe çmime më të larta për disa lloje narkotikësh, por situata do të ndryshojë shpejt, thekson raporti. Këto konstatime për rritjen e kultivimit, prodhimit kanabisit në Shqipëri vijnë ndërsa vendi diskuton legalizimin e kanabisit mjekësor. Raporti më parshëm i publikuar nëntorin e kaluar e cilëson Shqipërinë si prodhuesen më të madhe të kanabisit që trafikohet në Bashkimin Evropian, ndërsa paratë që gjeneron trafiku transportohen kesh me makina drejt Shqipërisë dhe investohen në pasuritë paluajtshme, ndërtim dhe turizëm. Dështimi afatit për ndryshimet në kodin zgjedhor ka lënë shije të hidhur tek diplomatët e angazhuar për gjetjen e konsensusit mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Ambasadori amerikan ka kërkuar prej palëve që të mos shtojnë kushte të reja në tryezë, ndërsa britanikët kanë sjellë në vëmendje rënien e gongut. Tashmë në kulmin e përplasjes, Basha ka thirrur në tryezë aleatët ku do të diskutohen pikat që i ndajnë me Partinë Socialiste. Sapo skadoi afati 31 majit për reformën zgjedhore pa marrëveshje, ambasadorët janë vënë në lëvizje për të rikthyer palët në tryezën e Këshillit Politik. Shefi i delegacionit të Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Bashkuar i kërkojnë Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste që të mbyllen reformën zgjedhore pasi nuk ka më kohë, ndërkohë që Twitteri i ambasadores amerikane Yuri Kim ishte më i drejtë për drejtë. Ju e caktuat afatin e 31 majit, tani është koha që të ndaloni insistimin në kërkesa të pazbatueshme dhe të mos vendosni më kushte të reja, shkruan diplomati amerikane, duke sjell edhe interpretime të ndryshme nga politika. Sipas përfaqësuesit të LSI-s Petrit Vasili, opozita e bashkuar nuk ka quar propozime të reja dhe këmbana amerikane sipas tij po bie për mazhorancën, por pas mesazheve në Twitter, Yuri Kim, Luigi Soreka dhe Duncan Norman vendosën për të shkuar në zyrën e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Partia Socialiste është e gatshme për të pranuar identifikimin biometrik në 5400 qendrat e votimit, por nuk jep konsensusin për administratën zgjedhore. Ndaj propozimit të mazhorancës për depolitizim të administratës, Partia Demokratike kërkon që komisionerët të zgjidhen nëpërmjet një formule mikse, apolitik dhe përfaqësues të partive. Por në takimin me përfaqësuesin e ambasadës amerikane në Tiranë, palët janë tërhequr nga qëndrimet e kundërta, duke gjetur një rrugë të mesme që partitë politike të kenë përfaqësues për jo në rol vendimarrës, por vetëm vëzhgues. Socialistët nuk kanë pranuar që gjykata kushtetuese të jetë institucioni që shqyrton ankimimet të subjekteve zgjedhore. Një tjetër çështje e hedhur në tryezë është kryekomisioneri i institucionit monokratik, për të cilën opozita kërkon që të propozohet nga demokratët dhe të votohet në parlament nga mazhoranca me shumicë të cilësuar. Për rikthimin e aktorëve në tryezën e Këshillit Politik, pritet të ketë një përgjigje pas takimeve të ndërkombëtarëve në Partinë Demokratike. Pas më shumë se 2 muaj izolim, Shqipëria hapi këtë të hënë kufi toksor duke lejuar kalimin jo vetëm të mallrave, por edhe të qytetarëve. Në shumë pika kufitare u shënua fluksi i madh udhëtarësh, ndërsa kontrollet anti-Covid në disa raste sollën vonesa, çka ka krijuar në fakt edhe pakënaqësi tek qytetarët. Ky një qershor shënoi nisjen e hapjes së Shqipërisë me botën pas izolimit për shkak të pandemisë së koronavirusit. Pikat kufitare toksore me vendet e rajonit ngritën traun dhe në ditën e parë u shënua fluks i lartë lëvizjesh. Pas 2 muajsh e gjysmë, zyrtarisht një qershori ka shënuar rihapjen e pikave të kalimit kufitar mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, ashtu si edhe në pjesën tjetër të vendit ku kufit toksor janë hapur me vendim të qeverisë. Për të hyrë në shtetin malazez, udhëtarëve u kërkohet që të kenë maska dhe doreza, kjo si mas për të parandaluar ndonjë rrezik të mundshëm nga Covid-19. Shojmë atje për punë. Kaloni shpesh në Malzi? Për ditë. Ishit mbetur bllokuar Malzi apo vini? Po, bllokuar e kohë. 3 muaj diçka bllokuar.
por ka të tjerë që kalojnë në këmbë për një kafe në tokën shqiptare si rasti këtij të moshuari. Ka 2 muaj kusuri që s'kam kaluar të parë. Fluks kishte edhe drejt Kosovës. Pala shqiptare aty i ka lehtësuar masat dhe kufizimet, por pala kosovare vazhdon kontrollet e udhëtarve për koronavirus sipas udhëzimit të qeverisë. Më lehtë kalohet Izrael-Palestinë se sa Shqipëri-Kosovë. Ndërsa udhëtarët kishin ankesa për vonesat. Si ditë e parë, gjithë tentojnë të vazhdojnë me projekte të tyre, me punët të tyre. Edhe në pikën kufitare toksore, fluksi ishte në dalje. Në Kapshticë ra në sy mungesa e kontrolleve shëndetësore. Këtu nuk konstatohet të ketë infermierët të cilët matin temperaturën e të gjithë shtedhasve që futen në drejtim të Shqipërisë. Drejt Greqisë ndërkohë vijon fluksi i punëtorëve sezonal, por edhe pse mes dy vendeve ka një marrëveshje, kishte prej tyre që hasën pengesa në dogan. Fali me hojllavi nga jetim sa më ras greku, agjencia. Situata e ngjashme u paraqit edhe në pikën kufitare të Kapshticës. Një qershor i ka rikthyer fëmijët në çerdhe dhe kopshte pas më shumë se 2 muaj izolim. Institucionet parashkollore hapën dyert, por me rregulla të reja dhe duke zbatuar protokollin anti-Covid. Ndër rregullat e reja ishte edhe ndryshimi i orarit të pritjes, shka në shumë çerdhe dhe kopshte, gjithashtu solli konfuzion te prindrit që ishin të painformuar. Një qershori riktheu fëmijët në kopshte dhe në çerdhe. Dyert e këtyre institucioneve u hapën, por me rregulla strikte në bazë të protokollit të miratuar për masat anti-Covid. Fëmijët që në hyrje duhet të dezinfektonin duart dhe këmbët. Ndryshe nga sa ka funksionuar përpara pandemisë, ku orari i fundit për pritjen e fëmijëve ishte ora 9, tashmë bashkë me rregullat e reja ky afat ka ndryshuar dhe është afruar në orën 8:30 minuta. Kjo për t'i lënë kohë stafit të kryejë procesin e dezinfektimit dhe zbatimin e protokollit anti-Covid. I njëjti ndryshim orari është bërë edhe në përfundim të ditës, ku kopshtet dhe çerdhet mbyllen jo më në 17, por në orën 16:30. Për këtë ndryshim orari, këtë të hënë kishte ende prindër të cilët nuk ishin informuar, ndaj disa prej tyre u paraqitën para institucioneve thuajse në orën 9, çka solli edhe rezistencë nga drejtuesit e kopshteve dhe çerdheve për të mos i pranuar fëmijët jashtë orarit. Jo, mos më kishte ardhur njeftim, ose unë në vaca kam pas internet apo jo, mos kishte internet. Do të shkoj në shtëpi me fëmijët, punën e lash për sot. Se do isha në punë. Fëmijët shprehen se e pritën me padurim rikthimin në kopësht. Më thanë që është mbyllur nga ora 9 është mbyllur. Më kishte marrë malli sepse duhet isha në kopësht që të mësoja edhe të rija. Këtë të hënë në mjediset e kopshteve dhe çerdheve, numri i fëmijëve ishte më i vogël se gjysma e numrit normal. Një kapacitet ky që prej institucioneve shihet si një anë pozitive për të shmangur kështu fluksin dhe grumbullimet. Dezinfektimi i ambienteve, ruajtja e distancës mes edukatorëve dhe fëmijëve janë dy nga pikat kryesore të protokollit, ndërsa kërkohet që fëmijët të shoqërohen kryesisht nga prindrit dhe jo nga gjyshërit. Ekspertët e ekonomisë vlerësojnë se stabiliteti ekonomik i Shqipërisë po rrezikohet nga borxhet që qeveria po merr nga institucionet ndërkombëtare. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, Zef Preçi thotë se problematik mbetet edhe destinacioni ku hidhen parat, pasi në asnjë rast borxhi nuk merret për investime që mund të gjenerojnë zhvillim ekonomik. Dalje në tregjet ndërkombëtare e shtetit shqiptar duke kërkuar her pas here para borxh mund të rrezikojë stabilitetin ekonomik të vendit. Eksperti e ekonomisë Zef Preçi në një intervistë për Televizionin Ora thotë se një tjetër problem është dhe destinacioni ku përdoren shumat që merren borxh. Nëse borxhi shkon për shpenzime operative, për të marrë në kam administrator, për të marrë në kam për të përshërbyer mirëmbajtjen e godinave shtetërore e tjerë, në thelb është shumë i diskutueshëm sa eficient është. Dhe nëse s'do të tregohet vëmendja e duhur, mund të shkoj në kufit që dal jashtë kontrollit. Pandemia ka shkaktuar krizë financiare në thuajse gjithë globin, por Shqipëria është goditur më herët dhe nga tërmeti, për të cilin qeveria ka marrë shumë të konsiderueshme hua. Nëse vazhdohet me shpenzime si ato që bën Bashkia e Tiranës, shumë të kushtueshme për bërë vlerësimin e tjerë, që ha shumë diskutim, si afera korruptive, jo thjesht favoritizëm, por edhe si shpërdorimi i parave publike me kosto të larta. Preçi sugjeron që institucionet të rishikojnë projektet e lëna pezull,
madje edhe buxhetin për këtë vit. Dhe duhet heq dorë nga ideja që ne nuk ka që na bën kriza dhe vazhdimi i projekteve imagjinare, siç është teatri, që u shkatrua për arsye që asnjëherë nuk i morën vesh plotësisht. Është shumë e rëndësishme që fokusi kryesor i çdo qendarke që merret borxh në emër dhe për llogarisë qytetarëve shqiptar të shkojë vërtet në dobitë e tyre. Dobia e tyre është kur marret në kam ekonomia, kur marret në kam biznesi. Të dhënat e fundit tregojnë se borxhi publik në vitin 2019 ka arritur në vlerën e 1.11 trilion lekëve, ndërsa kësaj shume pritet që të shtohen dhe 174 milion euro të kërkuara nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, si dhe një eurobond me vlerë 600 milion euro. Zvarritja e punimeve në bypassin e Fierit është kthyer në një problem për banorët e zonës, por edhe për qytetarët që duan të udhëtojnë drejt jugut të vendit. Objekti i papërfunduar është bërë shkak për atë gjatë automjetesh nga kalimi përkohshëm, ndërsa edhe mbikalimet pa sinjalistik janë kthyer në problem. Së fundi është shkelur edhe afati radhës i vendosur nga ministrja Belinda Balluku për mbylljen e punimeve. Vepra më e madhe infrastrukturore në vend, bypassi i Fierit, duhet të sillte reduktimin e distancës për në jug të vendit si dhe shmangjen e trafikut, por vonesat në kryerjen e punimeve kanë shtuar vështirësitë për qytetarët. Një muaj më parë, ministrja Belinda Balluku bëri premtimin e radhës për këtë aks të rëndësishëm, por afatet u shkelën sërish. Ajo data 1 maj që kishim parashikuar do të shtyhet me disa ditë, por sigurisht që brenda majit e gjithë kjo rrugë do jetë e aksesueshme. Rruga e papërfunduar vijon të sjellë trafik brenda në qytet, duke përshkuar kështu edhe një distancë më të largët për të shkuar në destinacionet e jugut. Madje zgjidhja e përkohshme për shtrimin e vetëm një korsie bën që trafiku të jetë edhe më i rënduar. Edhe pse i bllokuar në hyrje dhe në dalje të tij konkretisht në Mbrostar dhe në Levan, banorët nuk kanë asnjë rrugë alternative për të kaluar. Në fshatin Baltës, banorët thonë se kanë mbetur të izoluar. Shkurt gjatë kjo është, se rrugë tjetër nuk ka, jatë pa shtruara. Në zonë aksidentet kanë qenë të shumta. Në moment që bia akşam bie nata, nuk duket asnjë, nuk ka asnjë tabelë orientimi. Një huaj për shembull që mund të vijë që nuk e di këtë rrugën këtu, është 100% e aksidentuar. Po përshin 2 makina, aty shpëtohen njerëzit. U plagosën, po shpëtohen. Tani na do një rrugë gjysore për dalë në fshat. 7 vite nga fillimi i projektit, punimet nuk kanë përfunduar, ndërkohë që në objekt nuk shikon asnjë punëtor apo mjet. Edhe mbikalimet që janë ndërtuar për të lidhur zonat me njëra tjetrën, duket se nuk kanë sinjalistikën e nevojshme. Bizneset përgjatë bulevardit në Sarandë kërkojnë ndërprerjen e punimeve përgjatë sezonit turistik, pasi sipas tyre bllokimi i rrugës i ka lënë ata pa punë. Në rast të mos reagimit nga bashkia, ata thanë se nuk do të paguajnë taksat, ndërsa folën për mbi 300 persona që humbasin vendet e punës. Këto biznese duhet kishin nisur nga aktiviteti i tyre, por punimet në bulevard po i mbajnë dyert e tyre të mbyllura. Nëse shëtitoria nuk hapet dhe nuk kthehet në një pikë kyçe për lëvizjen e turistëve, si vjet sezoni turistik në Sarandë do të jetë i paralizuar. Edhe pse ishte premtuar se do të përfundonte më 20 qershor, bulevardi i Sarandës nuk do të hapet deri në verën e vitit tjetër. Por vendimi i bashkisë për të lejuar punimet dhe gjatë sezonit turistik ka ngritur në protest bizneset që operojnë përgjatë bulevardit. Ne, si komunitet, në qoftë se do të vazhdoj kjo gjendje, nuk do të paguajmë taksat. Ata kërkojnë ndërprerjen e menjëhershme të punimeve, pasi mbyllja e bulevardit lë automatikisht pa punë 300 persona. Kërkoj nga bashkia që të rimbursoj pagën e punëtorëve, duam taksat na i heqen normalisht. Përveç bizneseve, mos funksionimi i kësaj zone bën të pamundur lidhjen e qytetit me zonën e turizmit, çka do të penalizonte pjesën më të madhe të hoteleve. Se rruga është bërë një kantier shpërtimi, nuk punoj dot. Edhe duhet të ndërpriten, të paktën të bëhet e kalueshme rruga aty, që të ketë turizëm, të ketë njerëz, të ketë punë. Punimet kanë nxjerrë jashtë funksionit dhe plazhin më të madh publik të Sarandës, pasi një pjesë është ndruar në kantier ndërtimi. Ndërtimi i bulevardit të Sarandës ngjalli zemërim e protesta që në nisjen e punimeve, duke i quajtur masakër mbushjen e detit me gur, ndërsa tashmë zvarritja e punimeve po dëmton sezonin turistik.